Trese grutë një repere të re, kush është vajza që pritet të driskinën muzikore? Reperet femra numëroshin në gishta, deri para pak kosh kush përthyë një numër për i math reperesh me projekte muzikore. E rrugës për të shkaktuar tërmetin e radhës në skenën muzikore shqiptare, është edhe një talent e re e quajtur Melisa. Ajo është rekrutuar nga reperi Arkimed Lushaj, i njohur ndryshe si Stresi dhe labeli i tij Bad Boys. Reperi e re në moshë, e cila në fillimet e karrierës do debutoj me një emër Big si Stresi në një duet i cili më sot se tashmë është përfunduar. Kënga titullohet Atë Ka Marr Malli dhe si pas reperit në tropoja do të jetë hit i hiteve dhe do të mbahet më ngjatë. Ja që ma shkruan Stresi, më në fund hit i hiteve që do mbahet më ngjatë mbaroj, kënga titullohet Atë Ka Marr Malli, eftuar në bashkëpunim sepse e meritoj dhe ju prezentoj talentën e arshme Melisa Halilaj, Stay Tuned, Bad Boy Labels. Sa kaq Melisa me freestyle është goxha e njohur në rrjetet sociale dhe në bazë të fotografive, duket ta ketë talentin si një shembull në rrugtimin e saj artistik. Ja çfarë shkruar në një foto të publikuar me talentin. Është hera e katërt që po takohemi së bashku dhe duket sikur nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. Ti inspirimi im, arsyeja pse vazhdova dhe nuk do të ndal kur të ndjekur ëndrat e mia. Mirënjohse. Melisa mësohet se ka qenë pjesëmarrëse edhe në emisionin më të ri në Top Channel Eho, një emision për talentet e reja, nga ku i rria e përbërë nga Elgit Doda, Kedi Bahiti dhe Megi Pojani i dhanë Melisës një vlerësim mjaft të kënaqshëm. Talenti i saj duket se përpara Jehos ka shpërthyer edhe në rrjetet sociale, ku në Instagram poston shpesh freestyle-et e saj. Melisa Halilaj banon po në kompleksin Halile, aty ku jeton edhe reperi Stresi, cili duket se ka rënë në kontakt me talentin e arshëm.